Hej të dashur miq, pas pak ja nisim me të ftuarën e radhës, por një falënderim special shkon për mbështetësit e Mam, Lajthiza dhe Dino Rios që janë çdo javë me ne, gjithashtu do t'ju lutem secili për ju që na ndiqni javë pas jave të bëni subscribe në kanalin tim në YouTube për të na ndjekur por edhe për të na dhënë sugjerimet tuaja sa i përket të ftuarve apo temave që duhet të trajtojmë në Mam. Fillojmë me të ftuarën e radhës. Meshkujt më duhet, t'ja u them dhe njerë se i ka miq gjithë meshkujt, djemtë e Shqipërisë i dua shumë, janë kinga, janë më të bukurit, ama të keni gjë, të bëjnë të vishen me të qelura, edhe njëherë në 2 vjetë të bëjnë një sper. Jetojmë në një kohë kur kemi shumë akses në informacion, kuptojmë më shumë dhe nga informacionet ndryshme në internet sa i përket mjekësisë, por sërish duket se nuk është mjaftueshëm. Patjetër që duhet të drejtohemi te specialisti për çdo gjë, megjithatë duhet jemi alert për gjendjen tonë fizike njëkohësisht, e cila po ndryshon vit pas viti, nga efekte anësore, rrethanore njëkohësisht, të cilat duhet t'i gjejmë zgjidhje, sepse infertiliteti vazhdon të jetë në rritje. Është shumë problematika të tjera si humbje shtazanie, lodhje kronike njëkohësisht. Kështu që për të gjitha këto do të flasim sot me Dr. Balili dhe nutricioniste klinike Blerta Dino. Faleminderit që jeni në Mam. Kënaqësi ju kem të dyve. Shumë kënaqësi Orina dhe për ne. Është kënaqësi që jemi afër jush. Duket se plotësoni njëri tjetrin tashmë në klinikën Dino Rios, për secilin prej informacioneve që ju jepni, për njerëz të cilët kanë nevojë të dinë më shumë për trupin e tyre, për gjendjen e tyre fizike njëkohësisht, për atë ndryshimin e madh që njerëzit po psojnë ditë pas dite dhe nuk po e kuptojnë se nga po i vjen gjithë kjo gjë. Kështu që a ka ndryshuar bota më shpejt se biologjia jonë dhe a mendoni se jemi realisht të sëmurë, doktor, apo thjesht diagnostikojmë pak më shumë ditët e sotme? Jemi më të sëmurë. Pra, ne jemi më të sëmurë, ne jemi bërë më pak rezistent, ne jemi bërë më shumë alergjik, ne sot në këtë kohë ku jetojmë, kemi dhe një tipar tjetër të veçantë që mënyra se si po jetojmë dhe ndryshimet që kanë ardhur në natyrë dhe në mënyrën e të ushqyerit, në stilin e jetës, tek ne kanë krijuar një hop cilësor shumë të rëndësishëm të sëmundjeve kronike. Pra, ajo që ndeshet sot në tërë planetin ton është sepse ndeshet mjekësia me problemet e sëmundshmërisë kronike. Dhe kjo vjen nga që ne sot kemi humbur një sër tiparesh, një sër funksionesh të rëndësishme që janë themelet, fenomenet thelbësore të shëndetit. Ne kemi ushqime jo cilësore, ne kemi sot kontakt të përhershëm, të përditshëm me ushqimet tona, që kanë jo të pastra, kemi kontakt të përhershëm dhe të çdo sekond me të gjitha substancat që bjen kontakt me ne, me detergjentët, me pesticidet, fungicidet, herbicidet, substanca kimike. Kemi plastikat, pra, kemi si përfundim ftalatët. kemi më shumë të sëmurë, jo më shumë diagnostikim. Ne kemi shumë sëmundshmëri, kemi ulje të rezistencës, mandej po them dhe një gjë tjetër parantezë. Nga praktika përditshme, del që në shumicën e njerëzve ne kemi një ulje të nuk e kuptoj sepse, ulje të theksuar të vitaminës D, ulje të theksuar të energjisë, të feritinës, të oksigjenimit të trurit, të indeve, të organeve, dhe gjithë shka që ndodh nga sistemi endokrin. Blerta, kur shikon pacientët sot, të krahasuar në studime, le themi, në 10 e 20 vite më përpara, vëre një ndryshim, le themi, krahasuar me këto, cili është ndryshimi i madh, domethënë, qoftë edhe në sëmundshmërinë, qoftë edhe në diagnostikimin? Jo vetëm në qasjen e infertilitetit, por në çdo aspekt. Nuk dua të përsëris doktorin, por çfarë do të thoja unë në këtë rast? Sa i përket pyetjes është kjo, që ndoshta neve kemi më shumë informacion për 10-20 vitet e fundit. Pra, janë kryer studime pafund, janë identifikuar problematikat nga këto ngarkesa në trup në na vinë. Pra, në qoftë se ne do krahasonim vitet e tanishme, para 100 vitesh, po,
ka shumë ndryshim, për nëse ne do krahasonim 10-20 vitet e fundit, pra kjo është një periudhë kur këto problematika janë të akumuluara dhe tashmë fatkeqësisht nuk janë të akumuluara vetëm në mjedis, pra ne siç besojmë në oqeane, se këto janë imazhe tipike që ne shikojmë. Ne shikojmë breshka të cilat fatkeqësisht ngordhin nëpër rrjeta dhe janë të rrethuara me mikroplastika, por fatkeqësisht është shumë më afër nesh si problematik se sa kjo që neve na serviret në përditshmëri. Dhe tek përsa i përket pacientëve në klinik, ato kanë filluar të ndërgjegjësohen, dhe pse në momentin që ato vinë tek ne, gjëja parë që na thënë është doktor ose Blerta, neve kemi bërë çdo analizë, jemi shumë në rregull dhe nuk po e kuptojmë pse. Se po nga vjen. Dhe në fakt duke u nisur nga ajo që ti the pak më përpara, që 10-20 vitet e fundit janë filluar të dalin në pak të gjëra, kanë ekzistuar, por kanë dalur në pak, ndoshta ky ndryshimi 100 vite më parë. Duke u referuar kësaj, kthehem te doktori, në fakt në herën e fundit që ai ka qenë në MAM, kur ai tregoi diçka, le të themi sa i përket duanpirjes, edhe shumë komente filluan të bëhen, jo po gjyshim si ka për 5 kalamaj, 6 kalamaj, 10 kalamaj, që ke këto doktor, duket sikur po shpiket nga mjekët, edhe diagnoza duket sikur po shpiket nga mjekët ditët e sotme. A është e vërtet kjo që? Ne në fakt kemi një gjë, nëse do të flasim për gjyshrit, ose për atët kohën e kaluar. Natyrisht, dhe ajo, unë nuk mendoj se duhet ta idealizojmë atë, po problemi është që dhe atëre ka pasur probleme. Ka ndodhur smundje, kishte smundje të ndryshme. A vdisin njerëzit më herët? Se edhe vdekshmëria ka qenë më hershme ndërkohë. Por fakti ka qenë që sot ka ndryshuar nga ana cilësore mënyra e diagnostikimit, kanë shkuar mënyra e përparimet të diagnozës, dhe sot ka shumë tematika të ndryshme në mjekësi që mund të arrihet. Dhe në fakt, sot është dalë në konkluzion që jeta është zgjatur. Gjyshrit tanë ose para 70 vjetësh, ishte e vështirë të shojë në 10 vjeç, 80 vjeç, 70 vjeç. Pra mesatarja ka qenë... Kanë qenë sëmundje seksualisht, kanë qenë tuberkulozi përpara, kanë qenë sëmundje tjera. Edhe vdekshmëria ka qenë çik më shpejt. Për shembull në gratë. Te gratë, menopauza ka qenë pak më shkurtër sepse nuk ka rrinë të jetonin, ndërsa sot jetohet më shumë, por është një gjë për shembull menopauza. Ne kërkojmë që jeta të zgjatet, por jo e 1/3 e jetës të vuaj, sepse vuan nga inkontinenca e urinës, vuan nga shqetësimet, nga pagjumësia, nga stresi, nga ankthi, janë shumë probleme që ndodhin. Përpara ka pas qenë kjo ide, që ndoshta nuk i kishim sot kushtet si sot të ushqimit. Për shembull, unë them një gjë, kur unë kam qenë 33 vjeç, që dola mjek i ri, dhe shkuam në një ekip në Zellbastar për të parë gjendjen mjekësore. Atëre një ekip erdhi dhe ai kryetari që ishte atje theri një qinj dhe me atë rast dhe familja hëngrin i mishin. Dhe këto kushte ishin, para ma kishin gjë, ajri ishte me i pastër, ushqimi ishte me i pastër, klima ishte me i pastër, dhe njerëzit kishin një farë rezistence. Ndërsa sot, kushtet e mjedisit janë shumë të disfavorshme, si që kemi ne. Dhe sëmundshmëria është rritur akoma më tepër. Dhe fakti është që këto kushte që kanë ndikuar në brendësinë e trupit dhe ne na ka humbur rezistenca. Dhe unë po ju them gjë, është një terminologji në literaturë që gjitha këto substancat kimia në planet ka bërë përmirësime të jashtëzakonshme, po vetëm se ka bërë ca gjëra që kanë ecur kundër jetës. Jo këto plastikat edhe këto lëndët kimike. Dhe shkenca sot e ka përcaktuar shumë mirë që këto bëjnë shpërbërjen totale të hormoneve tona. Dhe janë për shembull një... Janë ndërhyrës, pra, në pjesën e hormonale. E thatë shumë mirë. Janë ndërhyrës. Dhe mandej do shtëm dhe një mbiemër. Ndërhyrës të paftuar, që futen brenda, që imitojnë hormonet të ovarit, dhe që futen dhe i zvendësojnë, i bllokojnë receptorët, dhe ato shkaktojnë bipeshën, shkaktojnë ovulacionin, të pengohet, implantimin, nidacionin, infertilitetin, dhe këto ne duhet patjetër. Dhe unë ditë ju them dhe një gjë. Ne vërtet kemi një sër gjërash dhe shumë ndërlikime dhe probleme. Por mbi të gjitha, ne atje në klinik nuk bëjmë magji.
por ne mbi të gjitha jemi mbështetur në 2 ide, ke natyra dhe ke shkenca. E drejt. Dhe unë po them, nëse një, si që është terminologji e fundit që ka dalë tani, është një sukses i madh, që e hoqën ovarin polikistik dhe e quajtën poliendokrin metabolikism. Sepse unë kam vënë re në praktikën e përditshme që thoshte ovar polikistik, në fakt gruaja në rezonancë nuk kishte kiste. Dhe së dyti, kishte mbi pesh, kishte pagjumësi, kishte luhat e tumorit, kishte dhimbje koke, kishte një cikël të çrregullt të përmueshëm. Dhe ne i bënim homën dhe doli insulina. Dhe insulina ishte ajo që jepte patjetër. Dhe duke mbetur këtu, Emblera, tek ajo puna e gjyshit, që folëm pak më parë, se ti besoje përballur me këto komente dhe thua, vetëm edhe unë vetë e kam komentuar shpesh dhe kam qeshur, se puna e saj është gjyshim kaloi rrugën, po s'e shtypi asnjë makinë, ndërkohë që makina s'kishte. Se është edhe kjo. Kështu që nuk kaloi një aksident, po makina nuk ka pasur në fakt aso kohë. Kështu që gjithçka krahasohet në të shkuarën, dhe mendon se mënyra si jetojmë sot ka ndryshuar terrenin biologjik të organizmit të individit, bashkë me këto, le të themi, komentet që bën njerëzit lart të poshtë. Është e vërtet, sikur thjesht mikroplastikën, sepse e përmende si element, sikur thjesht të kapin tek mikroplastika, po themi prodhimi i plastikës në botë në vitet 1950 ka qenë diku ke 2 milion ton, ndërsa sot është 400 milion ton. Pra ku shkon kjo plastik? Plastika do qindra mijëra vite që të degradoj. Dhe po të shikojmë rreth nesh, çdo gjë përmban diçka plastike. Dhe plastika ka diçka që ajo, domethënë, ka të veti që bie, pra domethënë shkëputen molekula dhe po japim rastin tipik një shishe ujë që neve marrim me çdo shishe, prandaj kemi dhe shishe. Domethënë në çdo gotë ujë që ne pim, pasi ajo vjen nga plastika ose kur e bim në shishe, kjo na futet në organizëm dhe bëhet dhe më keq nëse kjo plastika është pak e ngrohur në verë. Por kjo është vetëm një anë e historisë, sepse janë faktorë të shumë të tjerë përveç plastikës në kohët tona moderne, të cilat prap më të dëgjuarat mund të jenë pesticidet, mund të jenë fungicidet, mund të jenë të gjithë kimikatet e tjera të cilat lëshojnë në ajër nga punimet, pluhurat e ndryshme të cilat vinë nga materialet të ndërtimit. Por neve, për shembull, produktet kozmetike gjithsesi harrohen shpesh herë, parfumet harrohen shpesh herë. Këto janë të gjithë alternues shumë të lartë endokrin dhe krijojnë problematika të ndryshme në komunikimin e hormoneve. Gjithashtu këto ngarkojnë në mënyra të pamatshme nëpërmjet analizave klasike. Prandaj neve këtë e hasim shpesh, sepse neve na vinë me analiza klasike gjaku, dhe aty në fakt nuk është se ka ndonjë, mund të dalë diçka patjetër, se janë problematika të ndryshme, jo çdo gjë, se pastaj varet dhe si kemi predispozitën genetike. Pastaj varet dhe sa ndërhyrje ne kemi bërë në jetën tonë, që ti anashkalojmë këto gjëra. Pra nuk është njësoj një person që është komplet i pa konsiderueshëm ndaj këtyre dhe një person që ka filluar të marrë masa. Po, a ka filluar që ta kuptojnë njerëzit rëndësinë e mikroplastikës dhe plastikës? Deri diku, sepse gjithmonë kur ne i përmendim, fjala është se për mjedisën unë kam hallin tim. Ideja, për shumë kur thua që diçka është e biodegradueshme, për shembull. Nuk është vetëm mjedisi, sepse ai material dhe ti kur e përdor e ke pranë vetes, dhe ty të dëmton, se harrova të përmendë diçka që ndoshta njerëzit bëjnë edhe një lidhje më të afërt, rrobat, krucat. Që janë direkt në lëkurë me trupin e palestrës. Të brendshmet. Po themi sipërfaqe vogël, po të rrobat e palestrës, nëse ti do i marrësh pambuk, është e vërtet që nuk janë aq praktike, por janë pak më të shëndetshme. Pra, domethënë, janë shumë gjëra që ne besoj se do i cekim pa diskutim në detaj, por kryesorja, domethënë, kjo është që njerëzit janë bërë më të ndërgjegjësuar, por prap është akoma një pengesë e cila duket është diku, se ne jemi akoma në Shqipëri dhe këtu janë gjërat akoma shumë të pastra. S'më prek akoma. Po, por në fakt jo, sepse po na prek çdo ditë në fakt. Do e shikojmë që si ne këto gjëra mund t'i shikojmë të matshme në trup. E drejt. Sa prova kemi sot ne që këto
mikroplastika ndikojnë në fertilitet? Ne po thuaj se çdo ditë hasim të tilla gjëra. Bile unë do t'ju them një parantezë. Çiftet që më vinë aty që kanë probleme të infertilitetit dhe që në sy duken që janë infertil, sepse kanë së pari historia e tyre, kanë disa muaj, kanë disa vite. Në kohën që viti është bëj vjetër, nuk quhet më një vit, një çift që nuk ngel shtatzane me metodat pa mbrojtur për një vit, është hequr, quhet 6 muaj koha. Dhe unë i shikoj që janë mbi peshë dhe ju them sinqerisht një gjë. Pa hyrë në diskutime të holla dhe në egzaminim. E para gjë që bëj peshën. Dhe po i them një gjë. Po nëse pesha dhe normal? Dhe mbi pesha, dhe shikoj djemë dhe vajza që janë mbi peshë, dhe mbi pesha është ajo e cila ndikon në mënyrë të jashtëzakonshme, sepse është hormon. Sepse çdo qeliz e indi dhjamor, shikoj meshkuj që kanë një sasi dhjami në mesin e barkut. Nuk e lidh të me të ngrënën pak se shumë, doktor? Po, kjo lidhet me një stilin e jetesës dhe do ta them sekretin se ku është, por unë po i them atyre një gjë. Bile i prek me dorë dhe i them një gjë, kjo këtu, kjo që ke këtu, e para është qime të fushkruje, e dyta, çdo qelizë e kësaj prodhon hormone femërore dhe ti po pate një gjoks të madh dhe një bark e kthe dhe rripin kështu, ti e femër. Dhe ju them dhe një fjalë tjetër që e kam në mendje që të them që ju lutem, pyesni prindrit tuaj çfarë kanë ngrënë kur kanë qenë në moshën tuaj. Sepse sot mënyra dhe stili jetës është disfavorshëm në kuptimin e mbipeshës dhe mbipesha ndikon si s'tet ke hormonet. Ne kemi parë një gjë, kemi bërë gjithkohën në një mbipesh një analizë të reçan do të themi që më vonë, që është insulina. Dhe insulina sot është determinanti, thelbësor që ndishon të prish tërë sistemin hormonal dhe jep hyn ke infertiliteti. Por në kuptimin e fjalës është që dieta e shëndetshme e rregullt me një ushqim dhe me një regjim dhe në regjimin esencial rëndësinë e ka gjumi. E ka gjumi dhe përgjigja juaj është kjo. Nëse një njeri ka një disiplinë që në orën 7 të darkës të hajë mbrëmjen, të mbylli, le themi, dhe të mbylli kuzhinën dhe të mos hajë asnjë gjë deri në 7 të mëngjesit, sepse kalon 12 orë, pra të bëhet procesi fastingut. Kanë një zakon që hanë dhe kur janë të ngopur. Dhe ai ha darkën mirë, thot po ha dhe i çokoladë, po ha dhe i mollë, po ha dhe i portokallë. Ba dhe i qershia tashin verë. Kjo ose një tas me qershi. Tani kjo thyrje disiplinës për 2 sekonda që mund të zhduket, po e mbajte, kjo jep dhjamin në bark. E kuptoj, po 2 gjëra dua të ngelem tek ajo që ti sapo them. E para barku edhe gjoksi që të kthej në femër, pra ndërkohë që ky është një shëndet i cili vjen edhe nga e ngrëna e tepërt, pse ndodh kjo gjë dhe pse duhet të kthehet një femër, pse duhet të shëndoshet një femër domosdoshmërisht. Dhe pjesa fillim e shpjegojmë këtë pastaj edhe në pyetjen tjetër, pastaj që ne do të kalojmë. Pse? Ja po ja u them unë. Problemi është vetëm ke dieta dhe problemi është ke mënyra të ushqyerit. Po pse ndryshon? Ja pse them unë. Që në çdo ushqim që ne fusim në gojë, në çdo ushqim, edhe sallatën jeshile, që fusim në gojë, që në gojë organizmi i njeriu e kthen e shpërbën ushqimin në një glukozë dietetike të dietës. Dhe kjo glukozë sapo shkon në gjak, glukoza, menjëherë ngacmohet pankrasi. Dhe pankrasi prodhon një hormon që quhet insulinë. Dhe kjo insulina është hormon shumë i rëndësishëm jetik, pa cilin njerëzit nuk mund të jetojnë. Dhe insulina, që nuk e njohin shumë njerëz, ka një rol, ka një ekuilibër të madh që bën normalizimin e sheqerit në gjak. Ti mund të hash një tepsi me baklava dhe glukozën e ke normal. Atëherë pse të ndryshojë nga guri te gruaja këtë po të dalun. Ti mund të hash një pastër të vogël dhe glicemia të shkojë mbi vlera. Tash kur glicemia shkon mbi vlera dhe kur insulina nuk mund të hapi. Insulina në fakt është çelësi që hap derën e qelizës, çelësi i bradhës. Dhe kur qelizat nuk e pranojnë insulinën,
insulina trokit me të fort dhe qelizat duk hapen, atëherë do kemi një rritje të insulinës që quhet insulinë rezistente. Dhe insulinë rezistenca është një patologji e cila më sjell do të sjelli më vonë edhe hiperglicemin dhe të dyja këto së bashku mund të sjellin një gjendje që quhet paradiabet. Por në fakt për 3-4 vjet, 5 vjet, kjo insulinë tepërt dhe kjo glukozë tepërt shkon në indje dhjamor. Ajo ushqen muskujt e zemrës, të trurit, të mushkërive dhe atje gjen strehen tek dhjami. Dhe tek dhjami futet dhe ne themi një shprehje. Atje ku ka shumë dhjam, ka shumë insulinë. Dhe unë diagnozën në klinik e kam vënë me anë të një analize, e cila quhet HOMA, dhe që nxjerr insulinën. Dhe që insulina, nëse është mbi 1.9, 1.5, ti je me rezistencë insulinike dhe në njëjtën kohë, te gratë është rritur hormoni testosteronit, është çrregulluar ovulacioni dhe është rritur instaluar fertiliteti. Qartë. Ku i gjejmë? Te meshkujt, Po. unë kam thënë këtë gjë, tek meshkujt, është shkencore, indi dhjamor, adipocitet, qelizat që përbëjnë indi dhjamor dhe që te meshkujt janë ndonjëherë në sasit që quhet yndyra e barkut, prodhojnë hormone estrogenik dhe priset balanca. Pra po këtë thonin të kjo komentet që kishe poshtë i kësaj videos para ca kohë, është unë pa flok jam dhe kam bërë 5 kalamaj. Mund të bësh kalamaj, nuk është të kalamaj. Këtu është një gjë. Ul testosteronin, nuk është thënë që nuk ke fëmijë. Unë e kam fjalën këtu. Hormoni esencial seksual tek meshkujt është testosteroni, që prodhohet nga testikujt. Nëse është një aromataz tek meshkujt, që quhet aromataz, është një enzim, e cila e kthen testosteronin në dihidrotestosteron, dhe ky dihidrotestosteroni skalpin e kokës e bën shumë të fortë dhe këputen fjet. Qartë, folikulat. Ndërsa, unë po flas që është fjala që folëm në fillim, ekuilibri, apo më mirë të them ajo fjala që quhet në mjekësi, homeostaza, ekuilibri që ruan shëndetin, në hormone është thelbësori. Gjera, ti më përmende pak më përpara që sigurisht që janë gjetur mikroplastike kudo, do më tregosh edhe se ku specifikisht gjëra që nuk i mendojmë fare, por ndërkohë më fole pak më përpara edhe për analizat që bëhen, rëndom, le themi bazike, që nuk i tregojnë këto problematika, por në fakt nga analizat e tjera që bëhen kur mund, le themi, mund të dalin apo jo, më tregoti nëse llojet e mikroplastikave që ndodhen në trup dhe ku specifikisht mund të ndodhen dhe le themi vende që nëse na shkon mendja që mund të kemi mikroplastik. Është gjendur kudo, është gjendur në inde, është gjendur në placent, është gjendur në tru, dhe efektet anësore po studiohen, sepse kjo është në historinë e njerëzimit është një presje, është një periudhë tepër e shkurtër dhe studimet afatgjata, domethënë studimet dhe si thua efektet anësore ose çfarë kjo përshkakton në organizëm, duan një kohë të caktuar, pra nuk është kaq e shkurtër. Dhe mënyrat e analizimit janë shumë specifike patjetër, por neve mund të fillojmë edhe pa bërë matje, edhe pa bërë ekzaminime, neve mund të fillojmë të bëjmë hapa të vogla. Që do thotë? Që do të thotë të eliminojmë plastikën, pra neve në qofse kemi në shtëpi tasa plastik, ato që ato sot të para duhet të zhduken në plera. Të gjitha. Pra mos të riciklojmë asnjë lloj plastike që kemi në shtëpi. Ne mund të lisim që me foshnjat, sepse foshnjat është vërtetuar që dhe kur pinë qumësh gjire, ato marrin mikroplastik, se tashmë ndodhet në qumshin e gjirit mikroplastika, por ne të paktën mos të shtojmë dhe më tej. Pra kjo ngarkesa gjithmonë ne kemi në dorë. Gjërat që kemi në dorë, patjetër, se disa gjëra fatkeqësisht janë jashtë fuqisë tonë, por dhe shishet që neve japim fëmijëve formulën. Ato shkruajnë nuk përmbajnë BPA. BPA free është një zhargon marketingu, sepse BPA-ja është një nga këto plastika toksike, ka dhe rreth 80 të tjera të njohura shkencërisht, të cilat gjenden te këto produkte të ndryshme dhe nuk
Pra te me formula, legjislacion po thua. këto tek shishet e Te qumshit. shishet e qumshit. Ose tek tasat plastik, për shembull për fëmijët. Atëherë te shishet e qumshit, po. Tek shishet që jo tek mbushen me qumshi. qumë. Tek shishet e qumshit. Okej, po. Sepse ato shkruajnë BPA free Po. për shembull. Ajo është një term marketingu, se e shpjegova. Gjithashtu dhe tasat, lugët që ushqejnë fëmijët dhe sidomos këto janë të gjitha për shembull që janë me temperaturë pak të lartë, sepse ne fëmijëve nuk japim të ftohta këto ushqime. E vërtet. Këto marrin dhe më shumë shumë ngarkesë. Ne sa i rifusim në lavastovilje, i lajmë ujë të nxehtë, këto vazhdojnë. Çlirojnë. Biles ndonjëherë, nuk e dia ka qelluar, unë mbaj mend nga më përpara që tasat plastik që kishin dikur, ato fillonin shtresa që largoheshin dhe ato ku shkojnë? Sikur s'ka doni, sikur Po, dhe shkolit, kjo shpirtësën. vazhdo ndodh. Dhe Ndryshoni thjesht ngjyrën, ndryshoni. thjesht injorohet sepse është përdorur një term marketingu pa BPA dhe Pjesa tjetër e mikroplastikës nuk u llogaritet Po. fare, pra elemente të tjerë që dhe përveç mikroplastikës, me që jemi te kjo çfarë ne mund të bëjmë për të qenë sa më pak të ngarkuar nga këto rrethana mjedisore të cilat ne i kemi në dorë, këtu mund të përmendim tiganët për shembull. Tiganët që kanë atë veshjen e teflonit është një jo e madhe, ne do të përdorim vetëm qeliku, inoksi. Okej. Sepse ato një pakujdesi, do përdorësh një pirun metalik, një lugë metalike, ajo fillon dhe bie. Dhe kur bie ajo shtresa jashme, dalin Komplet. të gjithë këto kimikatet që quhen PFAS ose forever chemicals, që quhen anglisht, në një emër shqip nuk di, ndjes për termin anglisht. Dhe këto çfarë bëjnë? Këto futen në trupin tonë. Këto nuk degradojnë kur, janë toksina të tmerrshme endokrine dhe më gjërë për organizmin, pra si të thua çakordojnë komplet komunikimin hormonal në trupin tonë dhe kjo është diferenca jonë, po themi, dhe e brezave më parë, që neve ekspozohemi ndas kësaj që me lindjen, lodrat e fëmijëve pastaj që fëmijët i kafshojnë në asnjë mënyrë. Mund të përdoren për shembull materiale alternative, mund të përdoret një frut, një perim kur ka ardhur koha, ose më përpara mund të përdoret një lodër me prejardhje silikoni ushqimor. Pra asnjëherë plastike, pavarësisht çfarë termi përdoret pa kështu pa ashtu, sepse ato janë qindra, nuk është vetëm një BPA. Pra janë thjesht terma marketingu Po, për të po. cilët mund të largojnë mendjen. Pra, domethënë janë ndërhyrje shumë të vogla, shishe qeqin mund gjejmë, tasa qeqin e mund gjejmë, Kudo, po. lugë kur gatuajmë, ato plastiket e zeza, ato janë të tmerrshme. Kur hajmë që ulemi në restorant, duhet mundohemi të hajmë mundësisht që të hajmë aty me pjatën dhe jo të marrim me vetëm ato tasat e zi. Dhe në Shqipëri kanë filluar të zëvendësohen se Shumë e janë drejtë. ndërgjegjësuar patjetër dhe bizneset, por akoma vazhdojnë dhe akoma njerëzit vazhdojnë në shtëpi sepse shohin si diçka të largët që kjo nuk ka impakt tek unë, është diçka që kur ta hedh në plera nuk do degradoj, po pjesa e interpretimit që çfarë ndodh Çfarë kalon në organizmit, trupin tënd? nuk sepse ndoshta edhe nuk është folur mjaftueshëm. E qartë për këtë temë. Dhe kur flasim për mikroplastik në tru, si ta interpretojmë ne këtë gjë, doktor? Çfarë do të thotë të kesh mikroplastik në tru? Ka mendime që sot shkenca ka arritur të përcaktoj që mikroplastikat arrin në disa ruaza të vogla, më të vogla se 5 mm, të cilat janë shumë të afta për të hyrë në organizëm nëpërmjet lëkurës, nëpërmjet frymëmarrjes, dhe ashtu si ta Berta, sot është një zbulim shumë i madh dhe është një invazion shumë i madh i plastikës të organizmit të njeriut. Derisa është gjetur në placentë, Po. derisa është gjetur në tru, domethënë hyn në qarkullimin e gjakut dhe gjatë gjithë kohës ato prodhojnë hormone, lëndës plastike, domethënë substancat e tyre janë imitues të hormoneve dhe që dihet që rreziku është shumë i madh. Doktor, më përmendi pak më parë pjesën e ushqyerjes dhe problematikat edhe për pjesën e autizmit që shpesh po flitet edhe për shkak të ushqyerjes jo të shëndetshme dhe formës jo të mirë që nis prej prindit në fakt pastaj kalon tek fëmia. Dhe këtu shkojmë tek pjesa e zorrës. Zorra sa e rëndësishme është sepse gjithçka fillon nga zorra, thon apo jo, Blerta? Thuajse gjithçka. Thuajse gjithçka dhe zora është mjedisi ku
nuk duhet parë më, siç është parë dikur, që është organin cili bën tretjen, ajo është një nga funksionalitetet, por në zor prodhohen acidet mezigjirë të shkurtër yndyrore, për shembull të cilat janë burimi kryesor i energjisë për bakteret e zorëve. Prodhohen metabolite për estrogenin, prodhohen metabolitet e neurotransmetuesve. Pra, nëse një zorë nuk është e shëndetshme, atëherë neve kemi shumë probleme në trup, pra nuk është vetëm konstipacioni. Dhe konstipacioni per se sjell problematika madhore në trupin ton, në trurin ton, në prodhimin e hormoneve, në pastrimin e toksinave që ne kemi të mbingarkuara në organizëm, dhe nuk është fiziologjike për njeriun. Zora, ose mjedisi i zorës, përbëhet nga triliona baktere, të cilat kryesisht janë miqësore, patjetër ka një numër të lartë parazitësh, patogjenësh, protozoarësh, myku, por gjithë sekreti është që nuk i gjithë do të qafe. Pa, si që thot doktori me termin e tij, por gjëja kryesore është balanca e baktereve të mira. Dhe jo vetëm të jenë në një numër të lartë, sepse dhe ato, disa lloje, për shembull lactobacillet, nuk duhet të kalojnë në një mbi popullat, por ato duhet të jenë në simbiozë dhe duhet të jenë në raportin e duhur. Është një qelës shumë i madh, i cili kohët e fundit po zbulohet dhe po lidhet me shumë problematika të ndryshme, jo vetëm në lidhje me temën tonë sot që janë problemet e infertilitetit, po problematika nga më të ndryshmet të trupit të njeriut. Doktor, zora dhe fertiliteti. Një nga medikamentet më të mira për të luftuar infertilitetin dhe për të rregulluar, si thua, sistemin endokrin, është vetëm dieta, mënyra të ushqyerit. Do futem vetëm një sekond tek tematika e zorës dhe do të them që zora është truri i dytë i njeriut dhe mikrobioma që kemi ne është jeta dhe zora ka një barazim që është jeta. Dhe mikrobioma që ne kemi, ne do të bëj vetëm një parantezë që ne të luftojmë të mbajmë një mikrobiom të shëndetshme, sepse ka një ka një rrugë shumë të madhe që lidhet truri madh, truri sistemit nervor me trurin intestinal, dhe nëse do të shifshishim që dopamina, serotonina që janë hormoni lumturisë dhe i prodhohen vetëm në zorë, zora mban shëndetin, personalitetin dhe nivelin endokrin. Dhe unë po i them që në zorë bëhet një metabolizm i yndyrave me zinxhir të shkurtër, e cila mjekon shumë mirë insulinorezistencën për diabetin. Pra zora është faktor jetik dhe ndikon në mënyrë të jashtëzakonshme në infertilitet ose në fertilitet. Pra, a mund të ndikojë inflamacioni intestinal në një implantim? Në zorë, metabolizmi i zorës është një enzim që quhet beta-glukoroinidaza, e cila nëse nuk është në nivelin në hormonin që duhet, ajo bën një grumbullim të madh, nuk lejon metabolizmin e estrogenëve, e merr estrogenet dhe estrogenet natyrisht kthehen në metabolizëm normal të jetës vetëm nga mikrobioma. Dhe nëse kjo enzim mungon, këtë gjendje toksike kalon në mëlçinezez. Pra, një nga fenomenet kryesore që po ju them, është me shumë rëndësi konstipacioni. Një njeri që vuan nga konstipacioni ka një çrregullim shumë të madh metabolik dhe në asnjë mënyrë nuk do të marrë kështu laksativ, po duhet të rregulloj mikrobiomën dhe ta kthejë në një ekuilibër, sepse disbioza është ajo terminologji që quhet kur ne nuk kemi një mikrobiom të shëndetshme. Dhe ne, në fakt, kemi dhe një gjë tjetër që duhet ta përmend. Shpesh herë, ne në ekzaminimet që bëjmë në urokulturë dhe në analizën e urinës, na del Escherichia coli, Streptococcus, Staphylococcus, Klebsiella. Po njëta gjë del edhe tek sekrecionet e vaginës. Del Escherichia coli në kulturën e qafës pjetrës. Unë sot pash një me Escherichia coli.
Dhe unë do të thosha që është gabim shumë i madh që ta mjekosh këtë paciente me antibiotik. Nëse ka dëmtim të madh për mikrobiomën, janë antibiotikët. Dhe e dyta, ka një logjik. Escherichia coli dhe të gjithë mikrobet e këqij që kemi në zorë, veç atyre miqësor, që ne duam të heqim si heqim dot, por ne kanë 2 milion vjetë që janë me ne, dhe janë tërë njerëzit e planetit, atëherë ne duhet që të rregullojmë aktivitetin, imunitetin e trupit që këta mikrobe të mos ngrenë kokë. Të mbahen, një nga këto mikrobe është për shembull myku. Është një nga infeksionet më të shpeshta te gratë. Nuk ka grua që të mos ketë kaluar infeksion mikotik, ose që të vuaj disa herë. Nuk ka grua që të mos ketë infeksion urinar disa herë gjatë vitit. Dhe gjithë kjo vjen nga rezistenca, nga humbja e vitaminës D ose rezistencë. Kështu që mjekimi me antibiotik është jo e dëmton edhe më tepër. Duhet të rrisim nivelin, duhet të mjekojmë mjekime, ka shumë mjekime të tjera, më të mira, dhe që mund të trajtojmë dhe të mbajmë në një ekuilibër që Escherichia coli është banor autokton i zorës. Të cilat nuk janë farmakologjike. Edhe nuk janë farmakologjike. Për shumë ne kemi trajtuar mande, tani kur po vini me blertën, është trajtuar një grua e cila kishte jo vetëm shqetësime urinare të përjavshme, po filloi dhe inkontinencë e urinës, nuk bante dot urinën. Dhe vetëm me dëmanoz dhe me kramberin, ne i dham një mundësi, ulbi inflamacionin, u stabilizua gjendja dhe u përmirësua. Cilat simptoma nuk du të injorojmë, Blerta, sa i përket zorës? Orinda, unë këtë pjesë do doja ta diskutoja pak në term jo vetëm të zorës, tek pjesa e injorimit, patjetër do t'i themi dhe problematikat e zorës, por në tërësi, trupi njeriut nuk duhet parë që kam këtë problem, po shkoj tek endokrinologu, kam këtë problem, po shkoj tek kardiologu, sepse trupi është një trup dhe përbëhet nga qeliza dhe mbarvajtja e saj varet nga ky komunikim qelizor, nga prodhimi i energjisë. Pra, këto qeliza ndodhen dhe në mushkëri, ndodhen dhe në engjaku, ndodhen dhe në zorë. Dhe në moment që ne kemi problematika dhe shkojmë tek një specialist, dhe specialisti na adreson vetëm atë problematik, ajo nuk është gjithmonë gjeneza e problemit tonë. E njëjta gjë mund thuhet dhe për zorën. Pra, është një kompleksitet problematikash të cilat mund të fillojnë në gjëra më të vogla, siç është njësia qelizore. Pra, nuk kemi mitokondrit, nuk prodhojnë energji mjaftueshëm. Si ta investigojmë, sepse kjo nuk shihet me një analizë gjaku. Ose tjetra, kemi problematika në zorë. Doktori, për shembull, përmendi këto infeksione të cilat neve doktori i merr nëpërmjet analizave vaginale. Pra, me strisho, me ato tamponet, në mënyra të ndryshme. Për si bëhet zorës? Një kolonoskopi nuk na tregon asgjë rreth popullatës së zorës. Na tregon kemi polip, s'kemi polip, kemi plasaritje të dukshme, pra ndryshime morfologjike, por ne këtu nuk po flasim për ndryshimet morfologjike, por po flasim për probleme funksionale, pra për disbiozën në rastin e zorës. Pra, një analizë detajuar e zorës, e cila shikon komplet populatat dhe raportet e tyre. Ato mund të identifikojnë, për shembull, nuk e di, organizma që kanë mbi ngarkesë ose janë rritur më shumë, dhe kjo nuk është asnjëherë rastësi. Pra, sepse ti u ekspozove, po themi tek një bakter, mund të kesh rastin e kopshtit, për shembull, që ta bëjmë pak më të kuptueshëm dhe për prindin. Jemi në kopësht dhe te grupi janë 6 fëmijë. Nga këto 6 fëmijë, 3 kanë parazit, 3 jo. Pse ndodh? Ndodh sepse 3 fëmijët që kanë parazit, kanë një disbioz tjetër. Pra, popullata e baktereve të mira nuk janë aq të fortë ose aq në raport sa që të luftojmë këto patogjen. Fëmijët e tjerë, të cilët po themi nuk kanë disbioz dhe kanë një disbioz shumë të vogël, sepse zora nuk është kur qelibar. Flas nga praktika jonë, që kemi parë qindra analiza, dhe atyre fëmijëve të tjerë pra nuk i ndodh. Dhe kjo është një shembull konkret që sa ka të bëjë informacioni detajuar dhe shikimi që si e kemi gjendjen dhe si mund t'i rregullojmë. Këto asnjëherë nuk rregullohen me antibiotik, me antimikotik, sepse ato,
përveç se shkatrojnë këtë patogjen që normalisht do jetë aty, por në nivele më të ulta që ne nuk na shkakton problem. Pra po thuat i do fshihet, por nuk do largohet. Po, ose do largohet krimbi, po themi, por do ngelin vezët. Okej. E kupton? Pra ideja është pak më komplekse se sa na servire. Dhe analizat gjithashtu nuk është gjithçka, sepse ti mund të thuash që ka analizë për këtë, për atë, për këtë, për këtë. Por, në momentin që ne bëjmë një konsult me një person, ose ne bashkëbisedojmë bashkë, dhe ti më thua, Blerta, unë kam këtë problem. Unë të bëj dhe disa pyetje ekstra, që unë të kuptoj që ku mund tjetë problemi zanafil. Dhe në basë problemi zanafil, ne pastaj shikojmë që çfarë do ishte më mira për ty, si në ndryshim lifestyle, po themi, në mënyrë të jetesës, dhe si ndoshta ku duhet të investigosh ti më shumë. Sepse investigimi nuk është gjithmonë esenciali, por në qoftë se ti ke problematika persistente, të cilat me ndryshimet parsorë ti nuk po shikon ndryshim, atëherë ka gjithmonë një mënyrë tjetër. Gjithashtu edhe për problematikat, nuk e di, me mykun, problematikat me plastikat që përmendën, problematika me ovulacionet, sepse duhet menduar diçka, që në qoftë se ti shkon tek një ginekolog, flasim për temën. Dhe hormonet në fakt kanë dalë shumë mirë. Edhe me problematika, po themi që tha doktori me konstipacionin, nuk ke, por ti mund të kesh një ekspozim shumë të lartë ndaj kimikateve të ndryshme, ose ndaj mikotoksinave. Doktor, abortet e përsëritura dhe tromofilia. Tromofilia është një patologji e cila nuk takohet shumë shpesh në praktikën obstetrikale. Unë për shembull do të them që gjatë jetës, gjatë aktivitetit dhe këtu, rrallë kemi parë probleme tilla. Por, që të më kuptojnë, trombofili, shqip do të thotë një prirje apo një hiperaktivitet që ka gjaku për të mpiksur, për të arritur piksjen. Pra, përpara se të flasë për këtë, duhet të vetëm 2 momente të veçanta që të më kuptojnë. Gjaku jonë, që është një sistem i qarkullimit gjakut që e ban jetën në këmbë, ka një ekuilibër, ka një homeostaz. Dhe kjo homeostaz bën që gjaku të jetë në normë. Edhe në qoftë se vritesh, gjaku të koaguloj, dhe në qoftë se ke një hemoragji, gjaku të koaguloj, dhe piksja të jetë në kushte krejtësisht normale. Kur këto faktorë të koagulimit pësoj një disbalancë, atëre kryohen 2 patologji. Ose aftësia e mpiksjes së gjakut në venat e gjakut që quhet tromboflebia, ose tromboza, e cila mund të jetë në shumë është e rrezikshme dhe ndodhi gjatë shazanisë ose dhe gjatë probleme të tjera të trupit, ose ana tjetër të krijohet hemorragjia kur këto faktor ulen dhe gjaku nuk ka aftësi të koagulohet, siç është për shembull mungesa e vitaminës K tek hemofilia, që është sëmundje e lindur që ka tendencë të ketë gjithmonë hemorragji. Te trombofilia. Trombofilia është, si thua, prirja që ka gjaku në disa persona për të mpiksur më tepër se sa ke të tjerët. Tani po t'i futemi shtatzania vetë nga natyra ka një prirje për të pasur një aftësi mpiksje gjaku më shumë se sa kur nuk je shtatzan. Dhe kjo e ka bërë Zoti në mënyrë që gruan ta ruaj nga hemorragjia. Dhe kjo aftësi rritet shumë ditë tërmërin e tretë, kur gruaja është për të lindur. Dhe ne kemi parë dhe në raste praktike, që gruaja ka humbur 1 litër gjak dhe është arritur koagulimi dhe kur e kemi parë më që ka gjetur mirë prapë. Dhe me thënë, aftësia koaguluese. Tani, trombofilia është një patologji e cila ka 2 kapituj. Mund të jetë e lindur, mund të jetë e fituar. E lindur, natyrisht, ka një çrregullim genetik, një mutacion genetik, dhe faktori parë quhet faktori Leiden, që është genetik. Faktori dytë është protrombina ose mutacioni protrombinës. Futen dhe disa proteina C dhe S, të cilat kur humbasin ekuilibrin japin një predispozicion te këta njerëz për të pasur piksje të gjakut. E fituar është sindromi antifosfolipidik.
i cili mund të krijohet nga rritja e faktorëve që japin koagulimin e gjakut, por ajo që duhet të theksoj është kjo. Ne duhet që ta shikojmë këtë patologji gjithmonë duke bërë një ekzaminim të imët, duke marrë historinë familjare të pacientes, historinë familjare të familjes, kur ka pasur, s'ka pasur hemoragjira gjatë lindjes ose gjatë jetës, trombozat ndryshme, sepse trombozat mund të ndodhin në arterien pulmonare, mund të ndodhin në tru, mund të ndodhin në zëmër, në infarkte, por problematika është që ne nuk e kemi në rutinë të ndjekjes së shtatzanisë. Për shembull, ne kërkojmë një analizë e enzimat e koagulimit në 3 muajin e parë të shtatzanisë dhe nëse gruaja ka probleme apo ka dhe analiza nuk i dalin mirë, atëherë futemi menjëherë në diagnozën e trombofilisë. Gjakderdhja gjatë 3 mujorit parë, prindrit apo çiftet i shqetëson shumë. Mendojnë që mund të humbasin bebin. A ndodh gjithmonë kështu? Kjo quhet shtatzania me rrezik të lartë të 3 muajit të parë. Dhe 3 muajri i parë është sot mbreti i shtatzanisë. Dhe 3 muajri i parë është baza e gjithë ekzistencës së shtatzanisë. Dhe 3 muajri i parë kërkon një ndjekje në dinamik. Shkaqet e hemorragjisë 3 muajrit të parë janë shumë të rëndësishme dhe janë të rrezikshme. Dhe çdo hemorragji që ndodh në 3 muajin e parë është urgjencë. Pra gjaku në 3 muajin e parë të shtatzanisë nuk duhet të dalë. Shkaqet janë 3 përgjithsisht. Janë bara jashtëmitre, është aborti që krijohet, është edhe një tjetër shtatzani patologjike, unë nuk e di, është shumë e rrallë në vendet azjatike, shpesh që quhet mola ose mola idantidoza ose smundja molare. Në shtatzanin në barën ekstrauterine, që është bara jashtëmitre, ndodh një fenomen hemoragjik i cili unë kam në kujtes shumë rastet cilat janë rrezikuar jeta e nënës, sepse shtatzania nuk e bën dot emigrimin për 3 ditë nga ku fekondohet me spermatozoid të shkojnë në uterus, po ngelet në autostradë, ngelet diku në tub dhe fillon dhe zhvillohet. Dhe shenjat janë të tilla që ka një hemoragji të errët, jo shumë abondante, që ka dhimbje, që ka dopsi, që ka lodhje, dhe që në njerë hemoragjia bëhet një çike vazhdueshme, dhe kjo duhet menjëherë që të merret në konsiderat vizita. Dhe duhet bërë një ekzaminim shumë i kujdesshëm, dhe zakonisht ajo që të drejton është një vonesë menstruale. Pra e thot, me janë vonuar cikli 10, 15, 20 ditë dhe pastaj më filloi kjo hemorragjia. Gjë që nuk do të në zonë në një shtatzani normale. Bara jashtëmitre hyn në urgjencën obstetrikale të 3 muajit të parë dhe duhet të bëhet një ekzaminim i hollësishëm, ekzaminim ginekologjik, ekzaminim vaginal, dhe në pjesën ku është vendosur veza në aneksin e majtë për të djatë, krijohet krijohet një masë e vogël shumë e dhimbshme, shumë e ndjeshme dhe që kërkon një ndjekje në dinamik se si zhvillohet. Ekografia ndihmon në diagnozë dhe nëse kjo patologji ngelet e pa trajtuar, e pa vizituar, kjo mund të kalojë në një dramë deri në vdekjen e nënës, sepse tubi mund të rupturohet dhe mund të qahet dhe mund të dalë dhe hemorragjia është masive. Unë po ju them, kam nga praktika ime raste, e fundit ka qenë për shembull që unë e pash të smurën hyra në dhomë, e pash të bardhë njësoj si kjo boja këtu, dhe është direkt në sallë, pa vizit. Dhe gjetëm 1 litër bark, 1 litër gjak në bark dhe tubi pulsonte me gjak arterial nga dëmtimi. Kështu që ajo jep një gjendje, në fillim fare gruaja kur hapet tubi ka një dhimbje në formë thike dhe bie menjëherë në gjendje shoku, në gjendje të fikti, me puls të dobët, me puls filifor, me ulje tension tjera dhe ka një hemoperituan, hemorragji brenda barkut dhe është urgjencë ekstreme. Ndërsa në rastet jo të kësaj natyre,
kur shtrohet në spital, mund të trajtohet, mund të mjekohet dhe një nga parametrat kryesor të mjekimit është gonadotropina korionike. Pra bëhet një analizë atë që bëjmë për shtatzanin kur jenë në fillim, beta-ACG-n, dhe ajo tregon që nivele shumë tulta në krahasim me moshën e barë, sepse embrioni nuk zhvillohet në uterus dhe ai trofoblasti nuk e ka vlerat e gonadotropinës koronike, po është në tub, dhe kështu që vlerat janë më tulta. Prandaj quhet dhe beta, fraksioni beta, ACG, është vetëm për të diagnostikuar vetëm ekstrauterinën. Dhe në rastet kur je në spital, mund të mjekohet me metotrexat ose mund të operohet dhe të hapet tubi dhe pastaj të... Vera nuk mund t'ishte më e bukur se kaq, sepse Kids Around në ring ka bërë 50% ulje për koleksionin e Verës, kështu që praponi për të marrë veshjet më të bukura ndonjëherë dhe më të rehatshme dhe për më tepër brende fantastike si Karl Lagerfeld, Kenzo, DKNY, shumë e shumë të tjera ekskluzivitete që janë vetëm në Kids Around. Sa i përket rasteve të trombofilisë, shpesh herë a priori kurohen me aspirin, pra një mjek jep një pacienti a priori një aspirin, ose pacientët vetë marrin nga vetja, sepse e kanë lexuar ashtu në web, apo në internet, apo kanë parë rastin e një gruaje tjetër që ka po të njëjtën simptom, edhe normalisht a priori nisin aspirinën. Sa e drejtë është kjo? Unë dua t'ju jap një këshill të gjitha grave të reja dhe atyre që kanë ndërmend të kenë shtatzani që të mos kenë një prioritet mendimi për trombofilinë. Trombofilia është një problem genetik e cila nuk takohet në jetën e zakonshme, po përcaktohet me anë të vizitës. Dhe nuk duhet të krijohet iluzioni që unë duhet patjetër të bëj mandej në na vinë këtu edhe shqetësohen dhe thonë se unë jam keq, jam me trombofilinë, por nuk e bëj se analiza është e shtrenjtë. Këto ECG-jake janë të padobishme, nuk janë normale, gruaja duhet të vijë të vizitohet, të shikohet, dhe vetëm me një gjak komplet, ne e kapim ka trombofili, s'ka, bëhen pigmentet e koagulimit, bëhet kohemorgjisë koagulimit, dhe nëse këto dalin normale, nuk ka asnjë problem. Dhe në rastet ku shtrohet problemi, ne nuk bëjmë dot këto ekzaminimet genetike. Ne bëjmë vetëm një ekzaminim që quhet homocysteina. Dhe homocysteina është ajo që na tregon kështu që nuk duhet marrë në mënyrë a priori. Dhe ju lutem mbajeni mend këtë gjë që po ju them, që mos e quani diçka të rrezikshme dhe të pa trajtueshme. Është një ndodhi që i ndodh një gruaje që gjaku i mbikset më shpejt dhe kjo kapet. Pra jo detyrimisht nuk duhet të merret në a priori që unë të bëj gjithë analizat, sepse edhe ato dhe një gjë tjetër që është shumë shkencore. Trombofilia nuk kapet asnjëherë dhe asnjëherë dhe asnjëherë në abortet e hershme. Pra, ajo që e ka humbur një humbje fëmijësh, një 5 javë, 6 javë, para 8 javshit nuk ka trombofili. Nuk ka trombofili. Trombofilia shikohet kur fëmia ka vdekur në bark mbasi është dëgjuar ritmin e zëmrës, 8 javë, 9 javë, 10 javë, 11 javë, 12 javë. Pastaj ka shumë rëndësi të diagnostikohet te gratë që kanë pasur operacione me preeklamsi, te gratë që kanë bërë distakoplacente e tjera, që kanë bërë në anamnezën e vet kanë bërë tromboza, atëherë këto duhet të shikohen me gjithë mend. Po që një grua ngelet shtatzane dhe ta ketë mendje ke trombofilia, ky është gabim i madh. Çfarë janë të vërtet mykotoksinat? Dhe sa serioz është ndikimi i tyre sipas asaj që ne dim sot? Mykotoksinat, dhe pse fillojnë me fjalën myk dhe ti mendon që kjo është një gjallësë, pra është një lloj myku, mykotoksinat faktikisht janë metabolitet e mykut. Pra ato nuk jetojnë, por janë spore të cilat lëshohen nga myku i cili ndodhet në ambiente të shtëpisë, të zyrave, të ndërtesave të ndryshme, gjithashtu gjenden dhe në ushqime fatkeqësisht. Çfarë e bën të ndryshojë mykotoksinën nga myku? Myku pra e prodhon dhe e prodhon në një moment kur myku ndihet i kërcënuar, pra po themi, shikojmë në mur mykun dhe mundohemi ta pastrojmë. Atë moment ai myku gjallës, sepse jeton, lëshon këto spore. Dhe diferenca për organizmin është myku, madhësinë e spores e ka
në madhësi, pra në diametër, e ka aq të madhe sa neve mund na hyjë deri në fyt. Më tej nuk shkon dot, sepse është shumë e madhe për të kaluar më poshtë. Mykotoksinat janë aq të vogla, me nanomadhësi, sa ato mund të hynë deri në alveolat, pra në njësinë më të vogël të mushkërive, dhe ato rrinë aty fort. Pra janë tepër të rrezikshme, sepse nuk i marrin. Pra dhe si të shmangim në këto? Këto për të shmangur e para është largimi i ekspozimit. Është jashtë ekzistojnë, siç është një bojaxhi ose një ekspert për profesionin e vet, ato vinë dhe bëjnë matje dhe shikohet ka nuk ka myk, dhe po s'pati myk, dihet që ky myk prodhon këto lloj mykotoksinash. Shpesh herë pacientët thojnë, po dëgjoj, unë nuk kam myk në shtëpi, unë jam shumë i shëndetshëm, kam bërë çdo analizë, po çmenden se kam paguar kaq lekë për analiza, më thotë çdo mjek je shumë mirë, por unë vazhdoj, nuk kam përqendrim, kam brain fog në shqip, nuk di një term mjegull, pra që gjithmonë nuk më duket sikur jam aty. Kam probleme me gjumin, me stresin, biles avancon dhe më tej në depresion, se varet sa kohë dhe në çfarë lloj ngarkesën e kemi. Por pastaj kemi dhe një histori tjetër që thojmë po, unë fakt kam qenë fëmijë kur më mbaj mend që shtëpinë kemi pasur me myk. Është dhe diçka, mykotoksinat janë të padukshme, sepse ato nuk kanë as ndonjë ngjyrë, mund të jenë pa ngjyrë komplet, ndryshe nga myku, dhe nuk kanë as ndonjë aromë karakteristike. Pra që kur hyn në një vend dhe ti e ndjen, mykotoksinat absolutisht. Dhe pjesën e madhësisë e sqaruam. Gjithashtu, një gjë duhet të kemi parasysh që nëse në shtëpi ne shikojmë diçka ose ndjejmë, duhet të investiguar sepse është tepër serioze efektet anësore që këto mykotoksina kanë. Pra ato janë studiuar, por ideja me mykotoksinat është që studimet janë pak më të limituar se sa me llojet e tjera të studimeve, sepse ato dihet që janë organizata botërore ato i ka klasifikuar si tip 1 dhe 2 karcinogjen. Për shembull, aflatoksinat, okratoksinat, gliotoksinat, citrinina janë mykotoksinat të cilat fatkeqësisht gjenden rëndomt. Pra ne kemi një shërbim që mund të arrit kemi në Shqipëri. Po, patjetër maten nëpërmjet metaboliteve në urinë dhe harriet të shikohet dhe niveli, gjithashtu ka metoda për t'i larguar, por unë pacientëve të mi gjithmonë këtë gjë i them që kryesore është ndalimi i ekspozimit, sepse ato kanë struktura, domethënë myku dhe këto metabolite kanë strukturat më të avancuara. Po në shtëpi, domethënë bëhet investigimi me sy ose me aromë dhe pastaj nëse ne identifikojmë mykotoksinat le të themi kur janë të atij. Nëse s'ka myk, s'ka mykotoksina. S'ka. Jo. Mykotoksinat nëse merren nga ushqimet që fatkeqësisht në Shqipëri ka. Po. Aflatoksinat mund gjenden për shembull në problemet në produktet e bylmetit, nuk e di kos, qumësht, gjende të rëndomt. Gjithashtu dhe tek këto drithrat janë tipike, pra kafja sidomos. Është shumë e ditur që kafja nëse nuk shënon që është pa mykotoksin, pra disa amballazhime shënojnë, dhe po t'jetë bio, nuk ka të bëjë, sepse bio është mënyra e rritjes, kurse mykotoksinat ndodhin gjatë pjesës së transportit. Pra duhet ndar pak kjo pjesë, sepse shpesh herë... Të shkruajnë të gjithë të gjë? Ato që janë po, sepse kjo është një diçka shumë e rrallë dhe kjo kontrollohet dhe ka kosto. Pra një kafe cila, ne ndaluam te kafja, se kështu mund t'jetë çdo produkt. Fjala organike dhe pa mykotoksina janë dy gjëra të kundërta. Pra nuk është e njëjta gjë. Sepse mykotoksina nuk është aq e lidhur me pesticidet, sesa me po ruhet kafja, zuri myk. E kuptoj. Hajde tash ta pjekim dhe ai myku nuk duket më, por vazhdon. Sepse temperatura nuk e shkatron. Pra, mykotoksinat identifikohen, kollaj, dhe ka strategji largimi, por ato kanë, siç e tham, kanë një strategji mbi jetese me miliona vjeçare, pra janë, si thosh, gjallësat më adaptive në planet, myku, dhe largimi është shumë i vështirë, i toksinave dhe mykotoksinave në organizëm, por është me hapa. Dhe ato duhen ndjekur me rigorozitet, sepse nuk mund të kalojmë te faza 4 pa bërë fazën e parë. Si mund të largohen? Nga fillon? Po ajo është një protokoll i cili bëhet i personalizuar në bazë të çfarë mykotokinash kemi prezente në organizëm. Zakonisht kush është më i rëndomtë që çfarë kemi parë në klinik, okratoksina është
nuk kemi pasur asnjë pacient i cili mos ketë okratoksinë. Pastaj dhe aflatoksina është bërë gjithmonë më popullore dhe për okratoksinë, Dhe citrinina, gliotoksina. Janë protokolle specifike Arinda dhe varet nga mosha, varet nga niveli, varet dhe nga problematika të tjera bashkëshoqëruese që organizmi mund të ketë. Për shembull, mund të ketë probleme, nuk e di, me zorrën, mund të ketë probleme, pra duhet par pak më në kompleks. Duhet investiguar si Duhet investiguar në detaj sepse problemi real është largimi, sepse këto janë shumë serioze. Organizata botërore ka klasifikuar si neurotoksina, pastaj nefrotoksina të ndryshme, sepse çdo nga këto mikotoksina ka impakte të ndryshme në organizëm. Impakt toksik gjithmonë. Kur një çift dëgjon çdo gjë është normale, çfarë do të thotë realisht? Asgjë nuk është normale. Një çift duhet patjetër të krijoj mundësinë që nëse ikin 6 muaj dhe nuk ka shtazani, atëherë menjëherë duhet bëhet konsulta. Dhe konsulta duhet të bëhet së pari një ekzaminim nga pesha, pastaj një ekzaminim ginekologjik i kujdesshëm me vizitë vaginale dhe të gjithë paneli i ekzaminimeve të tjera njëkohësisht dhe për mashkullin e para gjë që bëhet duhet të bëhet spermograma dhe pastaj duhet shikohen në imësi të gjitha. Vetëm gjë po ju them, në qoftë se një çift është krejt i shëndetshëm dhe bën marrëdhënie seksuale të pambrojtura, që në momentin e parë që bën një marrëdhënie, që në momentin e parë mund të krijohet shtazania dhe që në momentin e parë mund të krijohet një shtazanie e padëshruar dhe mund të thonë ku ta çojmë, s'kemi shtëpi, s'kemi këtë. Pra, shtazania në një shëndet të plot është i pari që vjen. Ndërsa në njerëzit të cilët kanë 1 vjet, 2 vjet që duan dhe nuk ka arrin dot shtazanin, kjo tregon që ata kanë një shëndet jo të mirë, ka një defekt, ka një problem që nuk i lejon të ngjerë shtazan. Termi i pa eksploruar përdoret shpesh nga ju. Dhe çfarë është? Po, se zakonisht tek neve, jo tek neve, po në çdo klinik, po flasim për temën e infertilitetit, gjithmonë shkohet çiftet që kanë vite që provojnë ose dhe muaj dhe nuk po ecën, thonë, unë kam fertilitet të pashpjegueshëm. Dhe është një term i cili përdoret shumë rëndom. Personalisht ky term nuk besoj, sepse gjërat pashpjegueshme në natyrë nuk ka. Paktën tek biologjia e trupit njerëzit dhe sidomos ditët e sotme që mund të ketë shifra të vogla. Po, gjëra 90%, 90%. Po jo, gjëra kaq. Pra nuk ka gjëra që nuk ju plotësisht nga ana biologjisë. Po, mund të ketë nivelin që deri në çfarë niveli ky, siç për shembull tha mikroplastika në placenta. Kjo ndikon, por ne nuk e dim akoma në çfarë niveli. Kjo është ideja, po jo që ne nuk e dim nga çfarë vjen. Ne e dim nga çfarë vjen, që thjesht nuk e kemi një emërues të veçantë, por ne përpiqemi në bazë të problematikës që nga ku mund vi, siç the fjala e pa eksploruar. Pra, ne thjesht nuk kemi bërë çdo gjë që ne sot kemi në dorë për të bërë, për të parë nga vjen ky problem në rast infertiliteti. Prekem edhe analizën me flok, për shembull. Po, për shembull ne sa besoni ju në këtë dhe sa e vërtetë është, sa i përket. Dgjoj, ajo patjetër që ka një vërtetësi, sepse ajo mat, por neve në klinik nuk e praktikojmë absolutisht. Arsyeja që neve patjetër metalet, ne gjithmonë metalet i masim të fundit. Edhe për rastet e çrregullimeve neurologjike, neurodivergjente, metalet maten të fundit, nuk maten të parat. Janë realisht të fundit që maten. Nuk e di sepse ka shumë, ti nuk mund të arrish në atë pikë, kur ti akoma nuk e parë zorën, çfarë të prodhohet, çfarë të mungon, si bëhet enzimat, pa parë si ke prodhimin e energjisë, pa parë a të hyn apo nuk të hyn acidi folik në tru. Pra, metalet janë realisht të fundit. Të fundit. Por pjesa e flokut, analizës të flokut? Pjesa e analizës së flokut, arsyeja pse ka shkencë mbrapa patjetër dhe ato janë raporte ekzistuese, por pse nuk të bëjnë punë në pjesën e implementimit në protokoll dhe pastaj në rikuperim të çfarëdo lloj problematike që e nxjerrin. Ato masin shpesh herë ne jetojmë në vende shumë mendotje. Ne përdorim gratë, llak flokësh.
balsam, përdorim kremra, ne nuk e kemi nivelin e toksiciteteve që ato kanë. Parfume, një parfum për shembull, ti lexon përbërësit, ke 15 përbërës të shishja, dhe ke një fjalë magjike parfum me një yll. Ajo fjala parfum në vetvete përmban mbi 80 kimikate, sepse ajo me ligj është e patentuar si formulë dhe prodhuesi ka të drejtë mos ta japi këtë informacion dhe aty ka 80 kimikate të shumica e tyre janë. Që ti nuk ta tregon. Tash të gjitha këto mblidhen në flok. E kupton? Dhe ty të del një listë shumë e gjatë mineralesh, të cilat ndonjëherë dhe mund të heqin vëmendjen nga problemi real. Për shembull, raportet zink-bakër janë shumë të rëndësishëm në organizëm. Ai nuk i tregon, nuk mund t'i kap të sakta. Pastaj po themi, okay, na doli 1000 ngarkesë dhe na doli diçka e ulët. Po sa e ulët? Për shembull, hekuri. Ti nuk mund të dozosh hekur ose mund të rekomandosh ndryshime në lifestyle, po themi, ose në mënyrën tënde të jetesës dhe dietës, pa e ditur realisht që ty si e ke depozitën e hekurit, si e ke hekurin që të lëviz në gjak, si e ke retikulocitet, pra qelizat e reja të gjakut, si të prodhon, pra janë informacione të cilat ti nuk mund t'i përdorësh realisht dhe nuk i dozon dot ndryshimet për më tepër, në qoftë se ne kemi raste të cilat insistojnë, sepse patjetër ka persona që janë të ekspozuar dhe dalin nivele të larta ekspozimi, ne gjithmonë rekomandojmë pjesën me feqe, sesa dhe me gjak, sepse me feqe ka një ndryshim nga analiza e flokut. Feqja ty të shmetabolizuar në organizëm ky metal. Pra, ty të ka kaluar komplet pjesën e mëlçisë, lëngjet bilare, i kanë pastruar dhe ty të del në feqe. Pra, ti aty realisht mund shikosh çfarë impakti ka pas në organizmin tënd. Pra jo thjesht një fije floku i cili ka gjithë kontaminat. Efektimi nga efektimi është një, po dhe kjo pjesa që të shpjegova unë mora 2 parametra. Po aty janë pafund, e kupton, ajo lista është nuk e di se dhe se mbaj mend numrin. Qeliza është epiqendra. Qeliza është epiqendra enzimat qelizore, proceset biokimike që ndodhin në qeliz. Mitokondriet janë këto dritat që keni vënë këtu, termocentralet e energjisë. Dhe nëse enzimat dhe biokimia e qelizës nuk shkon, atëherë problemet janë shumë madhore. Sepse biokimia e qelizës është prodhimi i genit, i genetikës, dhe me thënë, ndërhyn në ADN, kështu që enzimat dhe biokimia që ndodh dhe ky ekuilibër qelizor. Qeliza është jetë e njeriut. Nëse prishet ekuilibri qelizor, atëherë ndryshimet janë fluiditeti i membranës qelizore është esenciale. Asnjë nga këto nuk marrin analizë. Membrana është një nga kryesorët. Këto maten me analiza të cilat quhen funksionale, por patjetër që bëhen dhe këto dhe interpretohen, sepse mund të bëjmë shumë analiza, por çelësi është tek interpretimi. Në drejt, kush e interpreton atë dhe si interpreton. Tani do të dalim në një temë e cila në episodin tonë të fundit vërtet ka hapur shumë debat. Acidi folik. Debat mes njëri tjetrit, debat sigurisht që e mbështesin tezën tuaj në këtë pikë, sepse kanë lexuar më tepër, por kishte edhe ata që kundërshtonin, të kërkonin fakte më tepër. Kështu që ç'është ky debat kaq i madh rreth acidit folik? Unë dua t'ju them këtë gjë. Unë kam dëgjuar mjek shkencëtar amerikan të Universitetit të Harvardit, të cilët me kompetenca të mëdha kanë folur dhe kanë thënë që shkenca e vitit 1989 dhe 2026 ka rënë poshtë dhe para 3 muajsh ka dalë një ndryshim, një sukses i madh shkencor në cilin thuhet që acidi folik nuk ekziston në trupin e njeriut, nuk ekziston në qelizat e njeriut, nuk ekziston në asnjë bim të planetit, madje nuk ekziston në asnjë shkëmb të planetit. Dhe kjo ka ardhur për pasojë që në 1870 në Amerikë disa 3 shkencëtar arritën që drithin ta bënin jo me gur, po e bën me hekur, dhe hekuri, çeliku, përjashtoi embrionin dhe tërë produktet ushqyese.
të krundet dhe të gjithë ja u jepnin kafshëvet dhe në mënyrë sintetike futësh një preparat i cili nuk ekzistonte dhe që u quajt acid folik. Pra ata e iqnin, e pastaj vendosin në mënyrë jo natyrale. Atëherë filluan deficiencat, faktikisht. Dhe çfarë ndodh? Dhe acidi folik u fut në ushqim, te drithrat, te buka, te gjithë shkaqeve. Dhe u pa, mbas shumë vitesh, ka shumë vite, përfundimisht tani, mjekët që janë biologë që studiojnë funksionin e qelizës, është një profesor i madh në Amerikë, Ben Bikman. Ai ka përcaktuar funksionin qelizor, është profesor i universitetit për qelizën. Dhe ai ka folur shumë për acidi folik dhe për insulinë dhe për tjera gjëra, por ai ka thënë kështu, që ky preparat është i pa përpunueshëm në trupin tonë dhe unë dhe mjek të tjerë që kemi dhënë nga 5 mg acid folik, jo me mikrogram, po me miligram, dhe që gratë i kemi dhënë për të ruajtur embrionin, si çadër nga defekti mbylljes së tubave të embrionit, i kemi dhënë për hipospadin, shpeshherë tek meshkujt, ka një ndërlikim ku kanali i spermës, i urinës, kepenisi nuk del dhe vëndi që duhet, po del 1 centimetër më poshtë. Kjo quhet hipospadia, ose kemi dhënë për spina bifida, ku unë kam parë me 10 raste diku shumë vite përpara, që fëmia linte një fëmijë, një çun 4 vjeç, dhe ne shikonim një flusk të madhe, me madhe se një vezë, në brenda saj shikonim palcët e kurizit. Defekt që ishte, e thoshin që është acid folik. Faktikisht, këto kohë u rrit edhe fertiliteti shumë. Dhe ky acid folik, jo vetëm që nuk përpunoi në trupin tonë, por ai bllokonte të gjithë receptorët e trupit, të receptorët e trurit, receptorët e vezores, receptorët gjithë qka të urinës e qka. Dhe unë këtë e quaj një zbulim shumë të madh. Dhe acidi folik ose foliati, ose acidi folilik ose foliatet janë në spinaq, janë në brokoli, janë në gjethet jeshile, janë të karotat të gjithat. Dhe këto thithen nga trupi. Pse është rëndësishme që gratë të kuptojnë dallimin midis acidit folik dhe mesfolatit, apo cili është ndryshimi tyre, pra një folatit natural, acidit folik dhe metilfolatit, pra të metiluar, dhe a duhet gratë të nxjerrin përfundimet e veta edhe pas komenteve që bëhen rreth tyre, qoftë edhe kur ato komente i bëjnë doktorët në këtë rast? Nuk e njohin. Nuk e njohin, nuk e din. Metilfoliati, metili, grupi metil, është vetëm grupi esencial metabolizues. Kisha shumë dëshirë që të shpjegoj pak, sepse edhe video fundit të doktorit, pash tepër komente rreth fjalës sintetike. Tashti, fjala sintetike në ato kontekst është biologjikisht si formul sintetike. Pra do të thotë që është një formul pavarësisht ngjashmërisë dhe quajtjes po bënënt, ajo në organizëm, proceset enzimatike nuk janë të njëjta, pra nuk kalohet në të njëjta tryp. Pra ne kur hajmë çfarë do lloj gjëje, ne jo në momentin që e hajmë i marrim nutrientët, por në moment që janë bërë disa procese të ndryshme dhe në qoftë se ne kemi një gen problematik midis të tjerash, atëherë prandaj A-ja dhe B-ja ndryshojnë, sepse neve i kemi kështu enzimat në këtë kapacitet, B-ja i ka në këtë kapacitet. Kjo është një gjë, por le të flasim pak tek sintetike, jo sintetike. Acidi folik është një formul që doktori e shpreu pak më parë, që si pasojë masivizimit dhe rritjes së tregtisë së miellit, duhej që ai të rrinte 1 vit, 2 vjet pas kaduar, nga 50 ditë ose 60 ditë që mund të rri mielli, atëherë ju hoqën nutrientët dhe u pa që nuk kushtuan direkt patjetër, u pa që këto shkaktuan deficienca shumë të larta dhe në vitet 80, pastaj 43-shin ky shpik si formul dhe në vitet 89 ndoshta në Amerikë u bë e detyrueshme që ushqimet të fortifikoheshin sepse kishin filluar probleme të shumta dhe u bë një problem i cili u fut në legjislacion. Iku. Tashti, problemi është diferenca. Acidi folik
kur u testua si produkt, u testua si gjithmonë në laborator me minjt. Dhe minjt dhe njerëzit e kanë këtë enzimën e cila quhet DHFR, nuk është MTHFR, do dalin edhe MTHFR, sepse acidi folik lidhet vetëm me MTHFR-n, është DHFR-ja, e cila është enzima e parë e cila fillon procesin e tjetërsimit. Folati, i cili përndryshe vjen nga ushqimet në mënyrë të natyrshme, nuk kalon fare tek kjo enzim, pra shkon direkt tek MTHFR-ja. Qartë. Ndërsa acidi folik sintetiku do të thot acidi folik që quhet acid folik jo folat. Pra, në këtë koncept, ky duhet të kalojë një herë në enzimën e DHFR-s. DHFR-ja tek njerëzit ndryshe nga mint, kjo është vërtetuar 2009, më duket, tek një studim shumë i madh që u krye, mint e kalonin e procesonin jashtë mase shpejt, pra ishin tepër eficient, pra acidi folik nuk kishte asnjë lloj problemi, ai përthithej, ai përpunoi shumë shpejt, ndërsa tek njerëzit e njëjta enzim është thjesht 2% aktive. Pra ti mendo, dhe një dozë super e ulët, si 100 ose 200 mikrogram, do orë të tëra që të metabolizohet. Dhe problemi është që doktori prapë e ceku pak më parë, që këto bllokojnë çdo receptor. Pra, ti ke marrë një suplement, po ne nuk marrim vetëm suplement. Fatmirësisht në Shqipëri nuk është to produkti fortifikuar siç për shembull është në Amerikë, por dhe këtu ka opsione të shumta në supermarket dhe prindrit i blejnë për më mirë, se janë të fortifikuara me kalcium, acid folik, është gjithmonë acid folik, jo folat, dhe trupi jo mbi ngarkohet dhe kjo enzim mbi ngarkohet në vazhdimsi. Dhe çfarë bën kur kjo enzima është e mbi ngarkuar, atëherë dhe folatet fatkeqësisht nuk mund të përthithen. Pra ne mund të hajmë mëlçi, mund të hajmë spinaq, mund të hajmë legume, të cilat janë shumë të pasura, mund të marrim dhe metilfolat, por organizmi jonë është i bllokuar. Sepse kjo enzim e ka bllokuar këtë pjesë dhe folati shumë i vlefshëm del me urinim, e eliminojnë veshkat, ndërsa acidi folik vazhdon rrinë në organizëm. Dhe pastaj vjen pika, jo po është tepër i përthithshëm dhe faktikisht në analizë gjaku, po, sepse ai fillon dhe qarkullon në gjak. Ai bllokon receptorët dhe qarkullon në gjak. Pra ne bëjmë atje analiza gjaku dhe neve vazhdojmë të kemi një acid folik shumë të mirë, sepse ne në fakt e marrim në vazhdimsi. Por çfarë bën kjo? Është thjesht një qarkullim dhe ky në term shkencor quhet UMFA, i cili është acid folik i pametiluar. Okej. Dhe kjo si ndikon pastaj? Dhe kjo pastaj ndikon që ti faktikisht nuk përthith as pak folat në trup. Nuk e merr fare. Nuk merr fare dhe trupi jot është në vazhdimsi në deficiencë. Shpesh herë është folur për sukseset e larta të kësaj legjislacioni që në vitet 90 u detyrua që të bëhesh pjesë e protokollit acidi folik dhe vazhdon të jetë. Nuk është në asnjë protokoll folati, është vazhdon të jetë acidi folik. Por njerëzit e cilët merren me leximin e këtyre studimeve në vazhdimsi e dinë që si bëhet shpesh herë sintetizimi i të dhënave dhe ka dalë 100% success rate ose suksesi nga ky ndërhyrje prej acidit folik. Në fakt jo, nëse ne shikojmë të dhënat në detaj, studimet janë të shumta dhe unë do të nis të gjitha kodet që ne kemi të gjitha të listuara në këtë. Çfarë sot kemi folur, unë kam dëshirë të nis të gjitha studimet sepse unë e di që ka shumë njerëz që duan t'i lexojnë. Pra kush është i interesuar, do të keni linkçet më poshtë. Janë në detaj dhe ne po e themi një pjesë shumë të vogël. Dhe këto rezultate nuk kanë ardhur nga kjo ndërhyrje e acidit folik, por këto kanë ardhur në një 10-15% mendohet që realisht vjen nga kjo ndërhyrje, por 85% është emancipimi, është ndërgjegjësimi, pra që gratë dhe mjekët shtyjnë që gratë dëgjojnë ne duhet hajmë më mirë, duhet bëjmë më mirë, pra nuk vjen nga kjo, sepse ishin krijuar deficienca shumë të larta dhe patjetër lifestyle-i dhe pjesa e ushqimit është kryesori, pra jo acidi folik në këtë formë. 3 zakone me ndikim të madh në fertilitet që duhet i ketë çdo njeri. E para, të mos pi duan. Jam shumë dakord me ju, doktor. Zakoni është të haj mbas orës 7:02. Mos haj. 2. Dhe treta është të ketë zakon që të flerë mbas orës 10. Do shtoja edhe një, që janë ushqimet e procesuara. Është e pamundur t'i evitojmë, por t'i evitojmë sa më shumë. Ose makarona mos haj, oriz mos haj, miell mos haj, sidomos ultra të procesuar. Coca-Cola mos pi, kështu lëndjet po makarona ti heqin fare nga menuja po thonë.
të marri mëngjes të kripur, të marri një tigan të mirë, jo të qëngjit, të presi një domate të kuqe nga më të mira të rumbullakta të hedhi atje, me një lugë vaj ulliri, 10 minuta, të marri 3 vezë, të rafi, të hedhi aty sipër, të haj atë një farkije dhe 5 ara dhe t'ikin punë. Dhe të haj në orë 7. Karbohidratet Si me 2 vakte? Në orë 7. 2 vakte gjithë 2 vakte? Po 2 vakte në ditë. Çdo njeri do të hajë 2 herë. Unë kam 50 vjet që ha 2 herë në ditë. Ja, kjo e di. Pra nuk e ndryshon le temi sistemin endokrin dhe le temi hormonal të gruas kur ti. Është riciklimi. Riciklim. Pra çdo 12 orë, po thua. Një dhe 2 ta. Ju lutem që të lindni, hiqni zakonin kur hani kur jeni të ngopur. Okej. Kaq. Dhe meshkujt më duhet, t'ja u them dhe njerë se i ka miq gjithë meshkujt, djemt e Shqipërisë i dua shumë, janë kinga, janë më të bukurit, ama të keni gjë, të bëjnë të vishen me të qelura, edhe njëherë në 2 vjetë të bëjnë një sperm. Zot, çfarë nuk ja vlen të bëhet obsesion, Blerta? Dgjoj, obsesion nuk ja vlen të bëhet të mendosh që është një botë e tmerrshme, se është realitet, dhe mënyra që ne si e kemi qasjen ndaj saj është qelse, mendoj unë. Pra ne thjesht duhet të shikojmë si kjo po ndodh, të marrim masat që kemi në dorë, të jemi gjithmonë aq të kujdesshëm sa ne mundemi dhe gjithmonë e më shumë, dhe se gjërat e vogla, këto ndryshimet e vogla bëjnë pjesë e jetesës, pastaj dhe nuk të duken më që ti po bën ndonjë ndryshim. Te këtu, meqense doktori e pranon, është çështja e ekuilibrit mes frikës, sepse normalisht kortizolit që rritet. Po, ult të gjithë hormonet, kështu që është e para pesha, është gjumi, është stresi. Dhe në mëngjes, kur qohen në mëngjes, duhet të ndinë veten energjik që ta përshëndesin diellin të fuqishëm. Dhe si mund ta gjejmë këtë ekuilibër? Ky ekuilibër bëhet. Po pyes Blertën në doktor. Skaj. Se s'është mëso, pra Jo, s'është mësu. Pa që sa të mësuem, unë me ju do... Jam mësuar sot. Si do e gjejmë të ekuilibër? Ekuilibri është i ndryshëm për çdo individ. Mëso të njohësh trupin tënd, të dëgjosh shqetësimet, simptomat që ti ke, dhe gjithmonë kur ti ke diçka që nuk ndihesh mirë dhe e din që ti nuk duhet të ndihesh në këtë mënyrë, atëherë ti duhet të shikosh ku mund të ngjesh ndihmë, nëse ti vetë nuk ndihmon dot veten tënde. Nëse ka një person që e ka bërë gjithçka siç duhet dhe vazhdon sërish të mos gjejë simptomat e infertilitetit, cili është mesazhi juaj për këtë? Unë ju them pacientëve njërë, është një defekt që nuk e lërë, është një pse, dhe kjo pse në njërë ku vazhdon, kronicizohet dhe futet të funksion negativ, atëre duhet të gjitet pa tjetër. Duhet gjitet pa tjetër. Bile unë kam në një ide kështu, që mjekët embriolog që bëjnë fekondacion in vitro duhet të përpiqen me çdo kusht, me tëra mundësit, që çiftet që vinë, sepse është alati më i madh i shkencës sot. Sot janë me miliona që kanë lindur, po ka njerëz që duan me çdo shpirt një fëmijë, dhe ata duhet sa të jetë mundur afër suksesit, që një përpunim shumë i mirë shkencor të gjej mundësinë që të arrijet të piqet veza dhe sperma të jetë cilësore që të arrijet. Vetëm ka një moment, lidhur me fertilitetin. Unë kohët e fundit, nuk është bërë një muaj, më erdhi një rast nga Irlanda. Nga Irlanda. Ai ishte 37 vjeç, 38 vjeç, dhe më tha që kishte bërë një analizë në Irlandë, dhe unë e pash që në të gjitha aspektet kishte 0,0000. Dhe i thash, dua të vizitoj pa tjetër. Dhe vizitova dhe e pash. Dhe pash që ai kishte një testikull shumë të vogël, dhe në një anë, nërsa në një anë tjetër një testikull ishte vendosur në mënyrë horizontale dhe ishte lartë. Nuk ishte zbritur akoma në skrot. Dhe i thash, duhet të bësh pa tjetër një ekografi testikulare, dhe ajo doli që testet ishin jo të mirë zhvilluara. Dhe në të njëjtën kohë i bëra dhe një spermogram, dhe spermograma doli me azospermi. Dhe azospermia është një
Analizë në të cilën duhet hapur troç dhe tu do troç në tavolinë që ti nuk lind më. Pra nuk ka shans. Nuk ka shans për të lindur më. Ka vetëm një shans, vetëm një shans është që e ka në dorë embriologu, po. që bëhet një hapje e testit Po, dhe merret që aty. Po. Dhe kjo merret dhe kjo bëhet kur vendohet që ductus deferens apo kanalet janë të mbyllura. Po. Dhe por ama prodhimi i spermës në të gjitha parametrat është e pamundur që të ngelet shazane. Ne flasim për një azospermi që ai aktualisht nuk bën dot, nuk lind dot, nuk ka arrin dot shazane. Po nëpërmjet kësaj ndërhyrje edhe mund të arrihet. Pra një embriolog i mirë mund të arrijë një gjë të tillë. Mund të arrihet, kjo natyrisht varet nga përqindja se sa do të jetë suksesi i operacionit. Dhe në Shqipëri nuk e bëjnë, e bën jashtë përgjithsisht këtë gjë. Dhe unë kështu i kam thënë. Dhe unë kështu ja dash në komandimin. Gjej mundësinë o këtu o atje ku të mundesh, mund të vish, e vetmja gjë është që do bësh një ndërhyrje operatore, është invazive dhe ata mund të barin spermë, se një spermë Dhe dyta që dua të them, ka dhe raste në mjekësi, në Angli është paktën një laborator shumë i mirë, i cili tregon mos përputhjen e spermës me vezën. Është njësoj sikur të hash një vezë. Pranimin, të vezës për nga. Të hash një vezë dhe t'jap reaksion. Pra dhe kjo mendon që ndodh edhe në një IVF? Kjo është mos përputhje. Jo, mos përputhja është sistemi flakjes. Është njësoj si ata që bëjnë implantimet dhe organizmi nuk e pranon, për shembull. Atëherë këtu dua të pyes një gjë, për mos ta vazhduar, meqense jemi këtu. Në momentin që veza nuk e pranon spermatozoidin në këtë rast, nuk e pranon as në një IVF, le të themi, i bie që embrioni nuk krijohet fare apo krijohet edhe dështon. Kjo është pak e vështirë për të thënë, por në plan të parë mos përputhja tregon mos fekondim. Pra, që në fillim nuk krijohet një embrion. Nuk përputhet veza me spermën. Okej. Kjo është hyn ke ato sëmundjet autoimune, do më thënë kur trupi nuk ka përputhje me spermën. Ka dhe një tjetër. Gruaja, gjatë marrëdhënieve që bëjnë gjatë jetës bashkëtorë, ne kemi rekomanduar gjithmonë që mbas marrëdhënieve duhet që gruaja të dalit, të pastrohet, të shkojë në higjiene ku diun një tjetër, sepse sperma është bazike dhe tek meshkujt sperma është bazike, ndërsa pH-i vaginës është acide. Dhe kështu që shpeshherë sperma e prish, sperma e prish sistemin e pH-it vaginës. Kështu që vagina duhet ketë një pH 3.8, 4 deri 4.5 maksimalja. Nëse ky pH është i lartë, 5 e lartë, çdo spermë e shëndetshme vdes për pak minuta në vaginë. Kështu që ne kërkojmë që pH-i vaginës të jetë normal, të ruhet, por me kalimin e kohës, shkenca ka vërtetuar që gruaja e njeh spermën e bashkëshortit vet dhe e pranon. Kemi rezervë ovarike të ulur. Rezerva ovarike ullur tregon numrin e vezëve dhe kur numri i vezëve është shumë i ulur, nuk përputhet dot me shtatzanin. Faleminderit që ishit me. Shumë faleminderit.